Faleminderit Vesmira, faleminderit ju për mundësinë. Sigurisht që situata më e fundit aty vlerësohet tepër kritike. Cilat janë disa nga shkaqet kryesore që është shtuar numri i rasteve të reja të prekur me Covid-19? Vesmira, atëherë kur pritej në fakt që Shtetet e Bashkuara të kishin disi frymarrje, sepse pati një periudhë kur u duk që kurba e pandemisë filloi të sheshohej, shifrat për sa i takon numrit të prekurve nga koronavirusi nisën të ulen, po kështu edhe shifrat e atyre që humbën jetën si pasojë e koronavirusit ishin stabilizuar dhe atëherë kur u mendua pikërisht kjo gjë, edhe për shkak të hapjes së ekonomisë, pati një rritje të numrit personave të prekur nga koronavirusi. Dhe duke se shtetet më të prekura, Besmira, janë ata në jug dhe në perëndim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, do të veçoja këtu Floridan dhe Texasin, të cilëve ju është dashur që në këto momente, për shkak të rritjes së numrit të prekurve nga koronavirusi, të vendosin edhe disa masa kufizuese, të rivendosin më saktë, ato pasi kishin hequr kufizimet, të mbyllin baret. Cilat janë shkaqet? Shkaqja është hapja e ekonomisë, mendojnë disa ekspertë, dhe një hapje ekonomisë e pamenduar kryesisht nga përfaqësuesit lokal të atyre shteteve të cilat kanë përjetuar një rritje të numrit të prekurve. Por nga ana tjetër ka ekspertë që thonë se shkak nuk është vetëm ajo, pra hapja e ekonomisë, po shkak është edhe rritja e numrit të testimeve. Sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po bëhen shumë më shumë testime se sa bëheshin më parë në fillimet e pandemisë, dhe kujtojmë që më herët Shtetet e Bashkuara janë kritikuar si nga brenda ashtu nga jashtë për nga numri i testimeve që kanë bërë në rang vendi. Megjithatë, duhet thënë që një hapje e pamenduar në disa lokalitete e ka rritur potencialisht numrin e të prekurve. Ka një element mjaft të rëndësishëm në gjithë këtë panoramë, le të themi, disi shqetësuese për Shtetet e Bashkuara, që numri i vdekjeve nuk është rritur. Ka shënuar një shifër rekord për sa i takon numrit të prekurve Shtetet e Bashkuara, deri dje në mbrëmje, pra në 24 orë të fundit, janë shënuar 45.000 të prekur nga koronavirusi, një shifër rekord po ta krahasojmë me 2 ditë përpara. Rekordi më i fundit për sa i takon numrit të prekurve nga koronavirusi u regjistrua në muajin prill, në mes të muajit prill, rreth 36.000 të prekur brenda një dite si pasojë e koronavirusit. Një shifër vërtet shqetësuese kjo që sapo përmende, dhe në kuadër të këtyre shifrave problematike po mendohet ndoshta rivendosja e kufizimeve, sepse dua të sjell në vëmendje edhe një deklaratë të guvernatorit të Teksasit, ti e përmende që është një nga shtetet që vazhdon të ketë një situatë kritike. Ai ka theksuar se do të ishte mjeti i fundit që do të përdorej. Në fakt ai e ka theksuar këtë, por nga ana tjetër ka lëvizur drejt kufizimeve. Sikurse e thash, ai ka rivendosur disa kufizime, ka mbyllur disa bare, ka mbyllur ato vendndodhje ku ka një fluks të madh të njerëzve. Sigurisht që nuk janë kufizimet në atë përmas që kemi parë në fillimet e pandemisë, por duket që guvernatorët janë të shqetësuar për situatën, janë të shqetësuar sepse ka një përhapje të gjerë të numrit dhe kryesisht në moshat e reja. Madje situata është aq shqetësuese sa për herë të parë grupi i punës që menaxhon situatën e koronavirusit në shtëpinë e bardhë është mbledhur pas 2 muajsh. Dhe dje zëvendës presidenti Pence deklaroi se tashmë mosha mesatare, jo si më parë, e të prekurve nga koronavirusi, kur shumica e atyre që prekeshin ishin rreth moshës 60-65 vjeç, sot po flasim për të rinj të prekur nga koronavirusi. Mosha ka zbritur 35. Zoti Pence në fakt, Besmira, e sheh këtë si një gjë pozitive. Pse e sheh ai si një gjë pozitive? Sepse ai thotë që një person, një shtetas amerikan i ri në moshë, një i ri, mund ta menaxhojë më së miri situatën kur preket nga koronavirusi dhe mund ta marrë veten më lehtë se sa kuptohet një 60 apo një 65 vjeçar. Megjithatë, ekspertët paralajmërojnë që gjithsesi edhe të rinjt janë të rrezikuar. Ata nuk rrezikojnë vetëm vetveten, por rrezikojnë edhe të tjerët, sepse pjesa dërmuese e të rinjve preken dhe janë asimptomatik, ata nuk shfaqen simptoma. Kështu që ata mund të jenë, nëse nuk respektojnë distancën fizike, nëse nuk mbajnë maska, ata mund të bëhen
mund të kthehen në një burim infektimi për të tjerë persona, pra dhe për kategorinë, le të themi, më të ndjeshme dhe më sensibël ndaj çështjes së koronavirus. Dhe çfarë ndodh me testimet? Do të vazhdojë të jetë në rritje numri i personave të testuar ndaj Covid-19, risjell në vëmendje edhe deklaratën e presidentit Trump dhe disa të dhëna kontradiktore që kanë ardhur nga ShBA-ja për sa i përket çështjes së testimeve? Testimet do të vazhdojnë me ritmin që ato kanë marrë së fundmi, pra si kundër e thash, ritmet e testimeve nuk janë ato të mëparshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë qenë në ritme më të avashta, tashmë kam mjaft laboratorë të cilët janë jo vetëm publik, por dhe privat që mundsojnë testimet, do të vazhdojnë me ato ritme. Deklarata që ju përmendët e presidentit Donald Trump u bë gjatë një takimi në kuadër të fushatës, sepse presidenti tashmë ka filluar të zbresë edhe në terren për sa i takon fushatës elektorale në kuadër të zgjedhjeve të muajit nëntor. Ai me atë deklaratë që bëri në Tulsa, në një nga qytetet amerikane, kërkoi që t'ju përgjigjej kritikëve për sa i takon shifrave, numrit të prekurve nga koronavirusi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke thënë se çfarë duhet të bëjmë në këtë rast, duhet të ulim testimet dhe la disi të kuptohet sikur ai do t'i drejtohej zyrtarëve amerikanë duke i kërkuar atyre që të ulin numrin e testimeve dhe në këtë mënyrë potencialisht do të ulej edhe numri të prekurve nga koronavirusi. Por si shton zyrtarët, siç ka thënë Anthony Fauci, që është një nga ekspertët kryesor të shtëpisë së bardhë, nuk është marrë në një urdhër i tillë nga administrata amerikane, nga shtëpia e bardhë për të ulur ritmin e testimeve. Zëdhënësja e shtëpisë së bardhë nga ana tjetër ka dashur që të distancohet nga kjo deklaratë e presidentit, duke thënë që presidenti nuk e tha seriozisht, nuk e kishte seriozisht deklaratën që bëri pak ditë më parë, pra në Tulsa gjatë këtij takimi elektoral, por duke që më shumë ky koment i presidentit Donald Trump i drejtohej në një farë mënyre edhe si me ironi atyre që le të themi e kanë kritikuar qeverinë federale për mënyrën e menaxhimit të pandemisë, për shifrat të larta të prekurve dhe për shifrat të larta të vdekurve, se pavarësisht faktit duhet thënë Besmira që shifrat e të vdekurve tashmë nuk po pësojnë në rritje sikurse më parë, duhet thënë që gjithsesi shifrat e personave që kanë vdekur si pasojë e pandemisë koronavirusit janë në shifrat të larta. Shtetet e Bashkuara renditen në vendin e parë në botë me 125.000 të vdekur si pasojë e pandemisë dhe parashikimet janë që ndoshta kjo shifër mund të shkojë deri në 160.000 në muajin gusht. Janë parashikimet më të hershme të ekspertëve që më herët sikur u tërhoqën nga këto deklarata, por ritmet me sa duket të pandemisë kanë qenë më të shpejta se sa parashikimet e ekspertëve dhe duhet patur parasysh që ekspertët vetë thonë që koronavirusi ka shumë pikpyetje për ta dhe edhe zhvillimet brenda Shtetet e Bashkuara apo në vendet e tjera perëndimore europiane apo pothuajse në të gjithë botën janë pikërisht për këtë shkak të paparashikuar, sepse i tillë është edhe koronavirusi, i paparashikueshëm. Është shumë e vërtet. Menada, dua të të pyes gjithashtu lidhur me debatin që po zhvillohet aty në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sa i përket maskave, a do të jenë ato të detyrueshme, ekspertët besoj ndahen, dhe cili është perceptimi i vet njerëzve, a duan ata që t'i mbajnë maskat apo i mbajnë aktualisht në publik apo neglizhojnë? Mund të gjesh fare mirë shtete, qytete ku qytetarët janë shumë të bindur që duhet i mbajnë maskat dhe i mbajnë maskat, edhe pa patur urdhra të detyrueshëm për të vendosur maskat. Mund të gjesh fare mirë qytete dhe shtete ku qytetarët e neglizhojnë fare këtë gjë. Pra nuk mbajnë maska. Dhe një nga arsyet për shembull që pati një rritje në Florida apo në Texas ishte sepse shumë qytetarë preferuan që të mos mbanin. Edhe kryesisht kategoria e të rive që bëshuan nëpër plazhe, që bëshuan nëpër bare, nëpër lokale dhe nuk mbanin kryesisht maska. Kemi parë takime elektorale ku njerëzit kanë preferuar të mos mbajnë maska, një pjesë mbanin, një pjesë nuk mbanin. Dhe ka, sikurse dhe ju e thatë, një debat lidhur me këtë çështje dhe ekspertët, një pjesë e ekspertëve këmbgulin që duhet patjetër të vendosen maska dhe mbase pikërisht për atë kategori që nuk vendos t'i mbajnë maskat. Mbase kjo mund të bëhesh fare mirë nëpërmjet urdhrave për t'i mbajtur maskat, sepse ato në një farë mënyre ndihmojnë. Edhe dje gjatë konferencës për shtyp në shtëpinë e bardhë, grupi që menaxhon situatën për sa i takon koronavirusit dhe ekspertët
e këtij grupi e bën më se të qartë domosdoshmërinë e mbajtjes së maskave, domosdoshmërinë e ruajtjes së distancës fizike nga njëri tjetër në mënyrë që të mos transmetojmë dhe sidomos ata persona të cilët mund të jenë asimptomatik dhe potencialisht mund të transmetojnë infeksionin. Por debati vazhdon. Pastaj ka një frym shpesh qytetarët thonë që ka një frym lirie në Shtetet e Bashkuara, të cilën ta mundson kushtetuta, ta mundson mënyra se si jetohet në përgjithësi në Shtetet e Bashkuara, dhe ata e shohin detyrimin që mund të vi nga qeveria federale apo nga drejtuesit lokal si një cënim i të drejtës së tyre. Ndaj dhe është ky debat i përhershëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që amerikanët preferojnë shumë shpesh që është kushtetuta që ajo duhet të prevalojë në të gjitha në mënyrën se si ata jetojnë brenda vendit. E përmende edhe më herët faktin që po infektohen edhe të rinjt. A lidhet kjo ndoshta edhe me faktin që deri më tani janë konsideruar si kategori e pa rrezikuar dhe ndoshta i kanë neglizhuar të gjitha masat mbrojtëse dhe kanë shfrytzuar edhe grumbullime apo vëndtakime të tyre për të rifilluar jetën ashtu si para virusit? Pa diskutim. Ky është një nga faktorët kryesorë që të rinjt tërhiqen shumë shpesh drejt daljes në vendet publike, drejt socializimit me njëri tjetrin, qëndrimit pa maska, në turma të mëdha, nëpër plazhe, nëpër bare, nëpër lokale, ndaj dhe qeveritë lokale janë detyruar që ti mbyllin shumë prej këtyre pikave të nxehta, le të themi, të grumbullimit të rinjve. Nga ana tjetër, një pjesë dërmuese e tyre kanë qenë asimptomatik, kanë infektuar ndërkohë të tjerë. Ka qenë një nga rastet e fundit ishte pikërisht infektimi i të paktën 16 të rinjve të cilët kishin marrë pjesë, kishin shkuar së bashku në një lokal nate. Të 16 ishin infektuar në të njëjtin vend. Mbase njëri prej tyre asimptomatik ka infektuar edhe 15 të tjerët. Kjo është një arsye. Nga ana tjetër duhet thënë Besmira që vërtet shifrat që publikohen sot edhe kryesisht i referohemi Universitetit Johns Hopkins dhe flasin për 2.5 milion të infektuar, por nëse do t'i referohemi shifrave që referojnë zyrtarët e qendrave të kontrollit për parandalimin e epidemive, ata flasin për gati 20 milion të infektuar me koronavirus në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët nuk janë konstatuar kjo për shkak të mungesës së testeve, fillimisht apo pikërisht për shkak se një pjesë dërmuese e tyre janë asimptomatik. Pa flasin për një kontingjent shumë më të madh, pra për 20 milion vetësh janë potencial kudo për të infektuar të tjerë. Dhe sikundër e tham, të rinjt janë ata që janë më neglizhent, por jo të gjithë, duhet thënë, jo të gjithë. Pa diskutim, nuk po përgjithsojmë. Dua të të pyes edhe për Floridën, duke qenë se aty ka një tjetër element shtesë që ndoshta e komplikon më shumë situatën e të prekurve me Covid për shkak edhe të stuhi. Si është gjendja aty? Po, ka një stuhi rëre në fakt që ka ardhur, ka mbritur këto ditë, jo më larg se dje, ka mbritur nga Saharaja. Dhe më problematike sipas ekspertëve mund të jenë ata persona të cilët kanë probleme me frymarrjen, ata persona që kanë probleme të zemrës, pra që kanë probleme shëndetësore të fshehura. Dhe mendo tani, këta persona nuk kanë vetëm problemin e shtuhisë së rërës, por kanë edhe problemin e pandemisë, e koronavirusit. Ndaj dhe ekspertët bëjnë thirrje të vazhdueshme që këta persona mundësisht të mos dalin fare nga shtëpia derisa stuhia e rërës të largohet, ose të vendosin maska në mënyrë të vazhdueshme, sepse reja e rërës që mbrin nga Saharaja, pra nga shkretëtira e Saharas, nga Afrika, është tejet të dëndur dhe ju shkakton probleme të thella në frymarrje. Dhe kjo nuk bëhet fjalë vetëm për ata persona të cilët kanë probleme me shëndetin, probleme të frymarrjes, probleme të zemrës, por bëhet fjalë edhe për ata persona të cilët nuk kanë asnjë problem të tillë, sepse janë dy gjëra tashmë që mund të jenë potencialisht një problem tejet i madh për shëndetin e çdo banori që jeton në Florida. Reja e pluhurit që vjen nga Saharaja ishte në Meksik një ditë më parë, ka mbritur
ka mbritur në Florida, do të kaloj përmes bregut perëndimor të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, megjithëse do të largohet shumë shpejt, ndaj dhe bëhet thirrja për më shumë kujdes gjatë kësaj periudhe të trazuar për Shtetet e Bashkuara që ju shtua edhe kjo rëre tashmë. Cilat janë parashikimet e ekspertëve për të ardhmen, çfarë pritet ndodh, shifra më të larta, çfarë masash do të merren nga studimi i gjithë kësaj situate? Ajo që këshillojnë ekspertët është që të gjitha shtetet, të gjithë drejtuesit lokal duhet të shohin situatën në terren. Duhet të ishin treguar më të kujdesshëm ato shtete të cilat menduan që një hapje ekonomiste shpejt pa ndjekur hapat, në fakt ka pasur dhe një udhërrëfyes me 3 faza të publikuar nga ShBA e bardhë se si do të duhej të bëj hapja e të gjitha shteteve. Ka shtete të cilat e kanë zbatuar me përpikmëri, janë treguar më konservator për hapjen e shteteve të tyre, ka të tjera të cilat kanë avancuar në këtë drejtim dhe sot kemi të paktën 26 shtete të cilat po vuajnë me shifra të larta të prekurve nga pandemia. Kështu që ajo që ekspertët thonë, nëse është domosdoshme që të ktheheni disa prej kufizimeve më të hershme, duhet i ktheheni, sepse shifrat po tregojnë që po rriten. Në ato shtete ku nuk ka një rritje të prekurve, sigurisht ato duhet të avancojnë me hapjen e ekonomisë. Por ajo që bëjnë thirrje ekspertët në mënyrë të vazhdueshme është kujdesi. Kujdesi që duhet të nisi edhe nga vetë qytetarët, vetë shtetasit amerikanë, duhet të jenë ata që duhet të mbrojnë vetveten, duhet të mbrojnë vetveten, familjen, fëmijët e tyre, duhet të mbrojnë të gjithë të tjerët, sepse sikurse e thash, një kontingjent mjaft i rëndësishëm dhe mjaft i madh i atyre të prekurve nga pandemia janë ata asimptomatik, të cilët mund të jenë potencial shumë i madh, një vatër e nxehtë për të infektuar edhe të tjerë. Kështu që vendosja e maskave, thonë disa ekspertë, ka të tjerë të cilët thonë që maskat nuk janë të domosdoshme për sa kohë mbahet distanca fizike ndaj një personi tjetër. Por nga ana tjetër, sidomos në ambientet e mbyllura, maska këshillohet nga ekspertët. Pra, ato masa të cilat ishin parapraktikisht dhe sigurisht që sugjerohen më së shumti tek ato vende të cilat tashmë janë bërë vatra sërish të nxehta, le të themi, ose do doja ta alarmoja situatën, por gjithsesi ka vend për alarm, ka vend për këshilla, ka vend për të dëgjuar edhe më shumë ekspertët lidhur me mënyrën se si qeveritë lokale duhet të dëgjojnë situatat për të mos mbritur në këtë pikë. Gjendje në Washington si do ta përshkruaje, si po punoni aktualisht? Edhe një të lutem, gjendje në Washington si do ta përshkruaje, si është situata aty dhe si po punohet aktualisht, janë rikthyer qytetarët aktivitetit të tyre normal punës? Aktualisht Washington DC, kryeqyteti i vendit, ndodhet në fazën e dytë të hapjes së tij. Mund ta përshkruaj situatën normale. Shifrat nuk janë ashtu alarmante sikurse i kemi parë në jug apo në perëndim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Qytetarët përgjithsisht përpiqen që të zbatojnë rregullat. Kujtoj që pak kohë më parë në fakt ka dhe vazhdojnë edhe grumbullime, protesta her pas here në Shtetet e Bashkuara. Kujtoj këtu për shkak të vdekjes së George Floyd në Minneapolis, i cili vdiq ndërsa ndodhej në arrest policor. Kishte dyshime nga ekspertët se ndoshta grumbullimet e mëdha mund të sillnin një rritje të numrit të prekurve nga pandemia. Fatmirësisht kjo gjë deri më tash nuk ka ndodhur, të paktën këtu në Washington, pra në kryeqytetin e vendit, po kështu në Virginia që është shumë pranë, na ndan një orë me shtetin e Virginias. Shteti ka kaluar në fazën e tretë të hapjes, që do të thotë tashmë ti mund të futesh brenda edhe nëpër restorante. Situata duket jo shumë problematike, shifrat rriten gradualisht, kurba e pandemisë është e sheshuar, arrihet të menaxhohet nga ekspertët dhe nga punojësit e shëndetit të atij shteti. Pra kjo është e rëndësishme, siç thonë dhe ekspertët, që shifrat mos rriten deri në atë pikë sa të mos munden më spitale, të mos marrin dot frym për shkak të shtrimeve të mëdha apo për shkak të numrit të madh të vdekjeve dhe fatmirësisht sikundër e thash Besmira, nuk ka një numër galopant të vdekjesh sikurse e pam në fillimet e hershme, por megjithatë do të thënë që shifra mbetet e lartë. Dhe meqense jemi në pjesën e fundit të intervistës, do doja një koment, pasi kjo e sotmja do të ishte një datë e rëndësishme
rëndësishme sa i përket bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë, një takim i cili u anullua në Washington për shkak të akuzës të ngritur ndaj presidentit Thaçi dhe zotit Veseli. Cilat kanë qenë reagimet në Washington pas anullimit të këtij takimi? Reagimet duhet thënë që pas anullimit të këtij takimi kanë qenë disi të vakta, duket se edhe vetë ShBA e bardhë është kapur në surprizë nga gjithë zhvillimet e fundit lidhur me takimin e shumë pritur, me atë takim që shpresat ishin mbarur shumë se mund të jepte një përgjigje, le të themi, procesit të bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë, dhe më në fund do të kishim një marrëdhënie, do të kishim një marrëveshje mes dy vendeve këtu në Washington. Ato shpresa sikundër dhe ju e thatë u shuan. Zoti Grenell ka thënë që ambasadori Grenell ka thënë që ai e mirëkuptonte edhe vendimin e zotit Hoti, pra kryeministrit të Kosovës, për të mos marrë pjesë në takim në krah me presidentin Vučić për shkak të ngritjes së akuzave ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Duhet thënë që ato akuza gjithsesi janë thjesht në nivel të tillë, pra në nivel akuza, sepse do duhet që të shqyrtohen dhe nëse do të miratohen, do duhet të presim nga gjykata speciale, do duhet të presim vendimin e saj. Zëri i Amerikës ka kontaktuar drejtues të Departamentit Amerikan të Shtetit, zyrtar të Departamentit Amerikan të Shtetit, të cilët i kanë thënë zërit Amerikës në konfidencialitet lidhur me atë çfarë ndodhi, pra me ngritjen e akuzave nga prokurori special, sa ishte një proces që vazhdon për 20 vitesh dhe është një hap përpara për sa i takon drejtësisë në Kosovë. Ky mund të themi që ka qenë reagimi më i fundit në raport me zhvillimet që priteshin të ndodhin ditën e sotme pikërisht këtu në Washington, të cilat ndoshta mund të jepnin një frymëmarrje, sepse u mendua më herët se pengesa e vetme do të ishin tarifat që Kosova i kishte vendosur Serbisë dhe heqja e tarifave do t'i hapte rrugën marrëveshjes mes dy vendeve, po me sa duket dy vendet kanë ende rrugë të gjatë për të bërë përpara. Nuk dihet se kur do të jetë data tjetër e mundshme për një takim në Washington mes përfaqësuesve të dyja vendeve lidhur me marrëveshjen. Nuk ka asnjë deklaratë lidhur me këtë çështje, qoftë nga ShBA e bardhë, qoftë nga përfaqësuesit e të dyja vendeve, të cilat potencialisht do të ngrihen në Washington për të proceduar më tej lidhur me marrëveshjen mes tyre. Mbetet për të parë se si do të zhvillohet edhe ky takim tepër i rëndësishëm. Menada Zaimi të falenderoj edhe një herë, shpresoj që në intervistën e radhës të rilidhemi për lajme të mira. Patjetër, faleminderit juve Besmira. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ndërkohë ne do të jemi në mbyllje të edicionit